Tërvitja operativo-taktike realizuar në qendrën policore, kurse pjesa e dytë në ambasadën amerikane kishte për qëllim rendin dhe qetësin publike, demonstrata të dhunshme, kurse ambasadori amerikane Kate Mary Burns ka marrë pjesë aktive në pjesën praktike të stërvitjes, që ishte realizuar në disa faza përmes aksionit të koordinuar të personelit përgjegjës për sigurimin e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe njësive speciale antiterroriste Tigrat dhe disa njësive të tjera pranë Ministrisë së Punëve të Brendshme. Stërvitja kishte të bënte me sulmin e karvaneve, demonstrata të dhunshme, situata të jashtëzakonshme, bastisje dhe kontrolli hapësirës së ambasadës, evakuimi i ambasadorit dhe personelit dhe dhënia ndihmës së parë. Një pjesë e kësaj stërvitje është mbajtur edhe në kazermën Ilinde.